Për se ndro, fesh, ki ko, ko ki mjaft, me rëndësi është sa ma shumë varëse, pikë janë shumë nevojshme, Loja po po ato është harku, mëse ka le harkun. 5, Po bon, veç me 4, zotë ti me lëshu? 3, 2, 1. Loja starton. A bon? Bën që s'bën, ta ka dhonë Zoti shtatë lartësin, shfrytëzoje fesh deri në maksimum. Çfarë do të jetë kjo ofertë në ekipin Stin Dashurie, Feridi në tentimin e dytë është i Për se pasakt. ndro, ka dhe më shumë. Edhe një tentim i pasakt. Ta shohim në tentimin e katërt. Pes pe dajka. Nuk është njëjtë si në kosh, Jo. apo jo? S'ko ka kollaj, vëlla. Që shtojnë ku ka drejt Edhe tentimi i pestë për Feridin i sakt. Ja. Ja tentimi i gjashtë, shohim nëse ja ka marrë dorën Feridi, ka edhe tri tentime tjera. Edhe dy herë për Feridin, edhe një varëse në vendin e vetë dhe ja dhe varësja e tretë. Si kjo? Kjo mjekë, jo, ha? Tri, bravo, mirë. Ai pa veleze. Strategjia e feshës nuk mungon. Ta shohim edhe ekipi Stin Dashurie, kush po lun? Lyti, Unë kam caktu. ec Lyt e vendi. Lyt Tash- kohën e ki në dispozicion për qëndrohur. Edhe pse pak me hile, se... Sa Ferid është ma i gjatë se unë. Po që më të me Është ma i gjatë se unë. Loja po fillon. Është dashtë me rrit distancën. Ju kisha lut balonit regjisorit nëse ka mundësi pak Lytin me rrit. 1. Loja starton. Shumë i shkurt për këtë loje. Hajde, Lë. Gjithçka gati për Lytin A tash. unë të më majtë, Albulena, si Po, më po, po, koncentrune. po, ndihmu. Dhe këtu e ki qyre. Oke, deri shtu, apo? Deri në qitë pjesë. Qaty, qaty. Feridin nuk e thrasim për badjava legjend. Hajde, Lë, bravo, e kape, qajo është, Lë, Shohim qajo. nëse do të arrijë Hajde, Lë, mos tani. tentimi i parë i pasakt nga Lyti. Shohim të dytin. Hajde. Nxemja kjo, nxemja, warm Edhe i up. dyti pasakt, tani i treti për Lydin i pasakt, duhet të koncentrohet më shumë. Nuk është njëjtë sikur të postosh në rrjete sociale. Ja, tentimi i pas për Lydin. Dhe i saktë! Tentimi i parë i saktë për Lydin dhe për ekipin Stin Dashurie. Legjenda, tri tentime të sakta, tri varëse në vendin e vet. Dy e gjyska, Ndërkohë që jo, Lydi biznese. ka edhe 5 në dispozicion. Ja, dhe dyta! Kena vakt hala, Lë. Edhe 4 varëse në dispozicion për Lydin dhe për ekipin e tij. Duhet t'i qëlloj së paku 2 apo më shumë. E rrëzon në të parën. Këto tri të fundit gjithsesi duhet t'i qëlloj Lydi. Lydi i saktë në tentimin e parë. Hajde, Lë. Shohim tentimi para fundit tani Ne për besojmë ekipin se Stin ti. Dashurie. E qëllon ato! Hajde, Lë, jepe, jepe. Ja, ja. Luna, më Ja, ja, mos pengo, ja, ja. Besi po më dekoncentron. Po, ja, ai jep Kjo është kurajo. nga Lyti, Lyti, luta shumë, luta shumë. Tentimi i fundit për Lydin dhe për ekipin e tij, a do të barazohet me legjenda kjo. Ama na i patëm tri. Tri pikë të reja për legjendat. Vetëm pak qetësi, vetëm pak qetësi. Rezultati është i barabartë. Loja duhet të përsëritet Tash prej edhe me fillimit. 5 copa. Jepi, Lë. Faleminderit për Besit, më ka nimu shumë ato fjalë. Ja, keni mu. Loja po fillon. Na kemi lojë. 5, 4, 3, Gjithçka gati për Lydin që e huq varsën e parë. Të shohim në varsën e dytë, gjithsej 5 varëse në këtë round. Ja e para suksesshme. E para e suksesshme për ekipin Stin Dashurie që po motivohet nga prapa Lydi nga kolegët e tij, i ka dhe dy varëse. Bravo. E pasaktë tentimi para fundit, ja dhe një varëse për Lydin. Bravo! Gjuan dhe ka huqur vetëm një varëse në vendin e vet për ekipin Stin Dashurie. E tani të shohim Feritin se çfarë do të bëjë. Tani e ka radhën Feriti, fesh edhe një herë përsëritje, gjujtje me përqendrim. Lezja po thotë veç dy që të bollën. Gati është. Loja po fillon për 5, 4, 3, 2, 1. Loja starton. E tani të shohim nëse Feridi vërtet do ta ruajë epitetin e legjendës. Duhet të qëllojë më shumë se një varëse. Një varëse e qëlluar nga ekipi Stin Dashurie, të shohim se çfarë do të bëjë Feridi këtu. Tentimi i parë, i pasaktë. Katër varëse i ka në dorë Feridi. Duhet gjithsesi të i qëlloj dy për ta fituar këtë lojë, e qëllon të parën. E qëllon të parën Feridi. Loja që i sjell ekipeve 3 pikë të reja. Edhe dy varëse në dorën e Feridit, edhe dy tentime tjera. Shohim se a do të jetë i saktë Feridi në varësen e parafundit, jo. Edhe një tentim për Ferit Zekollin dhe ekipin e legjendave. Gjuan Feridi dhe nuk arrin të e qëlloj varësen. Bravo, bravo, mirë. Të dashur, po më doket se... Emisioni për sonte do të mbaroj me këtë lojë, po më duket. Rezultati i barabart edhe një herë, edhe një gjujt si mirë. Kush do t'jetë? Trimi. Përsëritim. Trimi edhe një herë. Trimi, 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 trimi. Loja po fillon. Për 5, 4, 3, 2, 1. E tani ta shohim Trimin në tentimin e tij të dytë. Varësja e parë e pasakt. O trema, me këthen që... Katër varëse që i kanë mbetur Trimit. Koncentrohet. Tenton edhe për herë të dytë i pasakt është Po në një herë. Trim Musliu i ekipit Stin Dashurie. U gut. Me përsërita, me përsërita. Trim. Edhe varësja e tretë e pasakt për Trimin. Hajde, s'ka lidhje, hajde se mirë. Ka dhe dy varëse Trimi për t'ia fituar pikët ekipit të tij. Ja varësja e parafundit për Trimin. E pasakt edhe kjo. Kjo, kjo. Kjo është e pesta e vërteta. Ja dhe varësja e fundit dhe e qëllon Trimi. Qu, Ferit. Qu, I erdhi radha Feriti, Ana mirë, bre. Feriti edhe njëherë pe provon shansin dhe fitore. A do të arri Feriti. Korite për pak. Sa do të unë se gjushe. Po më duket, sa Feritin e kam bu pak nervoz. Ja, sa shko më këtu, pas. Ja, ja. 5, Absolut. Gati, 3, 2, 1, stop! Loja starton. Nëse dikush mund t'ja fitoj këtë lojë legjendave është Ferit Zekolli, Të kqyrëm diku. cili megjithatë tentimin e parë ka të pasakt. Ta shohim në tentimin e dytë. Varësja e dytë e pasakt për Feritin. Gjithsesi duhet t'i qëlloj dy varëse Feriti që ta fitoj këtë lojë. Ja, ja, ja. Gjuan edhe për herë të tretë është i saktë. Edhe një, edhe një. I rikthen ato vitet e rinis Ferit Zekolli me këtë shënim. Zua mu i dhe nuk, kallzomni. Na të gëzu një në ashtu kështu. Për një me, u kry. Kështu që te e din. Ja dhe tentimi para fundit për Feridin. E arrin të qëlloj. E fiton këtë lojë ekipi i legjendave. Pa, kushtu kallzoj diçka. Qa, po, gjurë të një, hajde, ta, Qetësi, qetësi, qetësi. E, e, e. Stop, stop. Qetësi, publiku, qetësi, një përqendrim për Lezën. Një, dy, tre, hop! Qëre. Ej, Enis, Ora. a di pse ju pyta? Gjithë kum qenë, pa modesti pe thëm, lojtar i vendimeve. Gjithë e kum vendos. Unë e kisha qef edhe këta me lujtë, edhe këta dy. Për atë se mot ju kisha krye.